Pra, a keni sot një dokument zyrtar të përgatitur nga qeveria? Dhe nëse po, kush e ka miratuar, sa gjithë përfshirës ka qenë? Dhe çfarë kontributi ka nga aktorët e tjerë për të siguruar gjithë përfshirjen? Si gjithmonë, këto takime nisin me kritika, në fakt disa prej tyre edhe të pabaza. Hapat duhet i marrim një nga një dhe jo të gjitha për një herë, sa do dëshirë të madhe të kemi ne, të jemi pjesë e Europës bashkuar, të gjitha gjërat do të bëhen në kohën e duhur, në momentin e duhur, atëherë kur edhe klima në fakt të jetë më e mirë edhe për Bashkimin Evropian. Pavarësisht atmosferës në Bashkimin Evropian, pavarësisht skepticizmit, pavarësisht teknikaliteteve dhe burokracisë, pavarësisht mungesës së dinamikës në Bashkimin Evropian, detyrimet tona nuk bëhen dot vetëm duke thënë se nuk është në vëmendjen e tyre zgjerimi, është problemi i madh sepse kanë hallet e tyre, kjo është e qartë. Ne çfarë po bëjmë? Çfarë masash juve për pjesën që kontrollon, nuk po flas për prokurorinë. Keni marë juve që kjo gjë në 2017 mos të shënoj me bold në raportin e arshën të dirit. Por zgjedhjet jenë të lira, juve më thatë më referuat kë reforma. Kuptova që nuk keni një plan masash, por mos u përpiqni ta hidhni çështjen të këtyrat, flasë për detyrat e qeverisë. Edhe do kështë qenë më mirë të këshim gjuar ato të biznesit për 1000 gjëra që ka i për të thënë, se sa të dëgjojmë një përfaqësues të PD-s i cili bëri konferencën për shtyp të radhës dhe iku. Është e pandershme që Shqipërinë ta bëjmë vetëm të zezë, kur për Shqipërinë duhet flasim dhe fjalë të mira